Të nderuar teleshikues, mirëmbrëma dhe mirë se vini në Horizont në radio televizionin Adrianet. Në këtë takim të sotëm, unë kam të ftuar profesor doktorin historianin Luan Maltezi. Profesor, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në Adrianet. Mirëmbrëma. Profesor, ju keni një karrierë shumë të gjatë si historian. Studimet pa numërta, botimet pa numërta, puna juaj ju ka lidhë që nga fillimi deri vonë, ndoshta pa undar asnjëherë me historinë. Keni qenë drejtori i arkivave të shtetit, së fundmi drejtori i Muzeut Historik Kombëtar, pjesë e Akademisë së Shkencave, Qendrës së Studimeve Albanologjike. Jeni i lidhur ngushtë me historinë. Në një mënyrë apo në një tjetër, historia është edhe pjesë e jona, pjesë e zhvillimit të popullit, të vetë civilizimit ton, është një lloj dëshmie e civilizimit fundfundit. Dhe her pas here, her më shumë, her më pak del në pah, në data të caktuara, në periudha të caktuara, her më shumë, her më pak bëhet objekt diskutimi, her për mirë, her për keq. Tani jemi në festat e nëndorit, data 28, data 29, gjithmonë ka pas diskutime, jo pa është 28 apo 29, atë çlirimi i Shqipërisë nga pushtuesit nazifashist, jo po duhet apo s'duhet të rivlerësuar lufta antifashiste nacional shqiptare, duhet apo nuk duhet përmendur figura Enver Hoxhës. Kemi edhe tani reminiscenca gjatë festimeve të 70 vjetorit të çlirimit që bëhen në qytete ndryshme sipas datave. Ka pamje të tilla që na kujtojnë që duhet të rikujtohet. Ka probleme historia, është një shkencë e cila mbart në vetvete probleme, e ka gjetë historia rehatin e vet në Shqipëri apo akoma diskutohet për të shoshit problematikat? Po, unë ju falenderoj për ftesën në studio. Edhe ju bëhet një pyetje që çdo shqiptar e di sot, sidomos pas viteve 90, që historiografia ka shumë probleme për diskutim. Mund të themi që deri në vitet 90 e zhvilluar historiografia e periudhës, ka arriti rezultate shumë të rëndësishme, sigurisht ka qenë një historiografi politizuar, por pas vitëve 90 dola dhe probleme për rishikimin historisë. Edhe do thosha që kanë qenë historianët shqiptarë të Institutit të Studimeve Albanologjike, të Institutit të Historisë, që ku fillun këto proceset kanë bërë takime, simpoziume, edhe kanë bajtë qëndime kritike, duke evidentuar politizimin historisë, periudat, shkaqet, këtu ka diskutim nga gjithë historianët, edhe këto janë botuar. Pra, historianët vetë ka qenë të vetëdijshëm që në periudhën e sundimit të një pushteti, si ishte Partia Komuniste, historia politizohesh në drejtime të caktuar. Të themi, një politizim i rëndësishëm i historiografisë ka qenë rritja e rolit të Enver Hoxhës, rritja e rolit të Partisë Komuniste në luftën nacionale shqiptare dhe pas shërimit. Ajsa edhe teksti i historisë, edhe teksti që botohesh, revista që boton të Institutit Historisë, edhe e ndryshoi nga presioni politik. Domethënë ndryshe nga një revistë që duhet fillon nga studimet në periudhat më të vjetra, për të arritur në studimet e ditës, teksti i kësaj reviste fillonte me studimet e ditëve të fundit, pasaj studimet e periudhave më të vjetra shkoshin në fund të tematikës. Pas viteve 90, kjo situatë që tash ndryshoi, u kriju një shoqëri e lirë, demokratike, u dha mundësi edhe personaliteteve politikë, që shkencarë, studiusve, sigurisht, partive politike dhe profesorëve të tyre, të merreshin me vreti kritikën ndaj historiografisë. Edhe ka, sigurisht, botime shumë të rëndësishme nga kohë deri më sot, që të themi që japin një dritë tjetër për materialet të historiografisë periudhës socialiste në Shqipëri. Mund të thosha kështu, jo vetëm në përplasjen që ka Partia Komuniste me Ballin Kombëtar, vetëm partia që vjen, është një histori që vjen nga lufta, që nga 1941-shi, qështë e dyshi, që u kryon atërë dhe u përplasëm i distyre në luftën në sëna shërimtare, por janë edhe botimet e tjera që vinë edhe që hedhë një dritë jashtë akonishë interesante. Unë do thosha këto ditë fundit kam lexuar
një nga përfaqësuesit të Partisë Komuniste, jo përfaqësuesit të Partisë Komuniste, një nga luftëtarët që udhëzoi në qytetet e para komuniste në Shqipëri, Stavelesi. Edhe i ka bërë një histori shumë interesante për kuptimin e ngjarjeve të periudhës. Do të thosha aty mund të kesh, sepse ka qenë edhe në detyra funksionale që ka drejtuar atëherë gjatë periudhës së luftës, se çështja ka të shkurti, kush ka bërë, si e ka bërë, te ka bërë. Absolutisht që është krejt ndryshe me trajtimin që është bërë në historiografi, si ngjarje e cila i hidhet Partia Komuniste edhe Ballit Kombëtar, s'ka lidhë fare me Ballin Kombëtar, që lidhet me regjimentin Kosova këtu Shqipëri. Po kështu për rolin që kanë individ të veçantë gjatë periudhës së luftës, për ngjarjet të luftës. Gjithë kjo është një historiografi shumë interesante që do thosha për plaset historiografia jo vetëm me kundërshtarë që vinë politikë, si që është Balli, Legaliteti, që janë forcat e cilët janë përsekutuar 50 vjetë më radhe, krejtë natyrshme që vinë me materiale, me dokumenta, me botime, për të vënë duke rolin dhe kontributin që kanë dhënë gjatë periudhës së luftës, por ai sa kanë dhënë sigurisht, edhe që hedhën një diskutim shumë të madh historianët në trajtimin e këtyre problemeve. Kjo është historia e luftës sidomos, edhe përplasjet më të mëdha janë në periudhën e luftës. Sepse aty sigurisht ka kuptuar pse në periudhën e luftës, po historianët nga pikpamja flas historian profesionist. Janë shumë serioz. Pavarësisht se pretendimi që ka politika, ato bëjnë trajtime, nisur nga faktet, nga dokumentat, edhe do të thoshe që nga vitin 90 janë bërë dhe kërkime shumë të rëndësishme, se nuk mi afton që periudha e luftës të studiohet vetëm me materialet e Partisë Komuniste, po janë dhe arkiva që vinë nga shtetet të tjera, që ka njënë panishme Shqipëri, ose që njohen mirë ngjarjet e Shqipëri, janë kërkime, janë fonde që ka dhënë Qeveria Demokratike e Berishës, për kërkime në arkiva të ndryshme, për periudhën e luftës edhe për periudhën edhe më parë në fushën e historiografisë. Edhe unë do thosha Instituti i Historisë sot ka material jashtëzakonisht të pasura. Edhe janë të angazhuar me studime shumë të rëndësishme. Edhe ju vetë në studimet e tuaja të panumërta keni ndërmarr, le të themi, studimin e marrëdhënieve shqiptare jugoslave në vitet 45-48, studimin e marrëdhënieve ose le të themi mënyrën se si u trajtuan, se si pasqyrohen në histori marrëdhënia me ish bashkimin sovjetik, herë sfumohej, herë forcohej. Pra dua të dal këtu që kjo lloj problematike a do të diskutohet gjatë, do t'i vi fundi dhe do të shkojnë vendin e vet, le të themi. Unë do thosha që ju përmendet disa botime që do thoshe janë shumë të rëndësishme. Në fushën, ne si historian, e dim që kur botohet një studim X. Një studim, ajo ka datë. Pa. Edhe me atë datë, ajo që ndonë gjatë gjithë periudave. Ne, në arkiv të shtetit, kur kam qenë drejtori arkivit të shtetit, fillum këto proceset, kosovaret interesoheshin shumë për ngjarjet e luftës. Edhe ishin materialet e cilët neve si institucion po i kaloshim studiuesve kosovarë. Edhe në këto rrethana, sigurisht me qenë se ishin ngjarje shqiptare, pa tjetër. Me qenë se edhe institucioni kryesor ishte në Shqipëri, morën për si për të botojmë materialet të rëndësishme të luftës. Edhe janë materialet më të rëndësishme, do thoshe unë, parësujet sepse unë isha drejtori arkivit të shtetit, edhe aty kemi bashkëpunuar edhe me një studius shumë të mirë, që vite nga Komiteti Qendror i Partisë Punës Shqipërisë. Do më thënë, ka qenë një kontrol shumë i përcipt i materialet të arkivit të shtetit, edhe janë botuar, do thosha, e gjithë historia e marrëdhënieve, po të përmbledh, janë dy vëllime, nga 1920, themelimi i Partisë Komuniste, deri në 1928, ku janë prishur marrëdhëniet. Vëllimi i parë është plenumi i Beratit, është një material jashtëzakonisht interesant, ka qenë arshiv shtetit asnjë se kishë lexuar, se tregon edhe pasaporte që ka qenë, edhe ishin material i cili ra për herë të parë në dorë të studiusve, të historianëve. Ka rënë atëherë për herë të parë, edhe vazhdon të jetë vëllimi kryesor i cili jep informacion studiusve për periudhën e luftës. Edhe dokumentat kryesore problematike që vinë nga periudha e luftës. Ai është një dokumentacion jashtëzakonisht i vlefshëm për sot edhe për gjithmonë. Është periudha që vjen pastaj mas 44, domethënë 45-48,
vëllime flasë me dokumenta, është një material që shkon mbi 600 faqe, materiali kryesor për të kuptuar marrëdhënien Shqiptare-Jugosllave, të cilat sigurisht ka qenë marrëdhënie të një shteti për të kolaboruar pasurinë e Shqipërisë edhe për ta bërë të Republikë të Federatës Jugosllave. Edhe një përpjekje jashtëzakonshme mbi bazën e materialeve të një historie shumë dramatike të Shqipërisë. Është, do thosha unë, një fat që Shqipëria ka kaluar atëherë për të parë, do thosha, nga janë shkëputur nga Jugosllavët. Unë përmena më parë atë studiusin që thashë vjen nga radhët e luftës në nacionale shqiptare, edhe e shprish me Partinë Komuniste sepse kuptoi ky gjatë luftës që Partia Komuniste udhiqesh nga Jugosllavët. Ngriti një problem shumë të madh. Edhe fillonte edhe lufta civile, edhe ai përmend fjalën lufta civile, libër botuar shqip, e thot jam shkëputur nga Partia Komuniste sepse thot kisha rënë në dorë të Jugosllavëve dhe përmend sidomos krimet e Mugoshës në Shqipëri, vrasjet të vazhdueshme Mugoshës në Shqipëri, edhe si një patriot i cili nuk mund pranonte që në Shqipëri të fillonte një luftë civile. Kjo për historianët është një informacion jashtëzakonisht i rëndësishëm. Edhe ka ky vetë si person ka kaluar një jetë mjaft të vështirë, edhe ka qenë dhe në emigracion dhe kur u prish Partia Komuniste Shqiptare me Partinë Komuniste Jugosllave, përshëndet ju atje. Edhe si një shirin të Shqipërisë, edhe si një fitore shumë të madhe shqiptare. Vej resën në shumicën e asaj që ju thatë tani, një pjesë e mirë e fjalëve ishte dokumenta, materiale, dokumenta, materiale. Po, historianët... Kam përshtypjen që duhet jetë themeli, kyçi i punës e historianit. Dhe duhet të cek pak se dhe ju e prekët faktin që shumë nga dokumentat, shumë nga materialet, ose një pjesë, mos themi shumë, se ndoshta unë bëj gabim të paktën nëse them shumë, që kanë mundësi të ndërtojnë historinë ashtu siç duhet ishte, ose siç duhet jetë, u pan vonë nga historianët, u pan mas vitit 90, le të themi. Ndërkohë, një pjesë e dokumentave mund të ishin edhe jashtë. Ju e prekët pak që qeveria shpesh është munduar të vejë në dispozicion qoftë edhe fonde, që historianët mund të kenë mundësi të kenë akses të këto fonde. Ndoshta ardhja dokumentacionit të ri, e dokumentacionit shtes, ka hap këtë loj, le të themi, dritë të re për historinë që është ky debati, nëse kjo periudhë apo ajo periudhë duhet të rishikuar në dritën e këtyre dokumentave të reja. Shikoni, unë do të thosha që puna e një historiani është një punë e vështirë. Në patjetër, nuk... Pse është vështirë? Sepse themi, në qoftë se merr një temë studimore, puna e parë e tij është grumbulloj materialet. Pra ka material në arkivat e shtetit, edhe ai punon dhe bën grumbullimin në fushën për kacet sipas temës që ka. Pastaj interesohet në arkivat e tjera ku ka materiale për atë periudhë të cilës duhet studioj. Pra merr materiale nga arkivat të ndryshme, të cilat kanë pikpamje për problemet e Shqipërisë në atë periudhë. Edhe historianët i duhet në këtë rast jo vetëm të lexojë këto në anglisht e frëngjisht si mund të ketë, si mund të vinë nga këto arkive të ndryshme, pra kërkon edhe një përgatitje historianë që nga universiteti, që nga shkolla, të formohet në fushën e shfrytëzimit të këtyre materialeve, po do ketë pasaj gjykimin e vet nisur nga këto pikpamje që vinë dhe të ndryshme nga arkivat ndryshme. Të themi pikpamjet e Partisë Komuniste janë të tjera, pikpamjet e misionit anglez në Shqipëri vinë të tjera. Materialet që vinë nga partitë tjera politike se balli edhe legalitetit janë të ndryshme, dhe historiani fillon këtu të futet një analizë shkencore. Edhe këtu është gjithë vlerë historianit në përgjësimin që i bërë periudës. Nisur në një tërsi materialet që të kanë natyrat të ndryshme, po që i flasin për periudën. Kjo e bëndë vështirë punë në historianit, kjo kërkon që a i konsultohet pa tjetër me literaturën, jo vetëm këte që ai e kërkon në arkivë, po do të njohë gjithë edhe botimet e bëra për atë periudhë. Pra i kthehet edhe historiografisë së shkruar, kthehet historiografisë komuniste, botime që mund të fillojnë në edhe që ka në që qarkullojnë në historiografinë botore për probleme shqiptare, pra është një punë shumë e madhe. Edhe mendojnë që këtë historian, kjo është një punë të tillë, që është një punë voluminoze, edhe do thosha që historianët ja përkushtojnë kohën e tyre studimit të historiografisë. Pra janë njerëzit më të lidhur me punën. Nuk shkëputen dot nga puna sepse puna është personaliteti i tyre, është emri i tyre, është vlera e tyre. Edhe këto historian, kaq serioz, mund të kuptojmë që politika nuk arrin dot të ndikojë dot, pavarësisht nga dëshirat që kanë, pavarësisht edhe përkasit që mund të kenë partiake, ato diskutojnë probleme.
Edhe kemi parë edhe në këto emisione televizive, se si shpërthejnë, se si përplasen, po vetë përplasen, gjykimet të ndryshme, të historianëve që janë profesionistë, unë gjykoj si janë proceset të karakterit shkencor, diskutime për probleme, diskutime që i bënë në një turesë televizive se ato s'jan takuar më parë, kanë pikpamje të ndryshme, siç që kjo e fundit që pam edhe në televizor, që mjaft interesante. Tashi për shembull, unë pata rast të ndjek punimet që bëri Instituti Studimeve Albanologjike me rast 70 vjetorit të shpatës pavarësisë. Edhe janë pikpamje që po të botohen ato materiale në publiku, lexuesi shqiptar mund të habitet, mund të çuditet. Janë qendrime që vijnë mbi bazën e materialeve. Edhe një historian serioz, një historian e cili kërkon të vejë dhe emër, kërkon të jetë dikush në historiografi, që ndonë korekt materialet që kanë në dispozicion. Edhe më rëndësishme është që sa më shumë materialet këtë, sa më shumë qëndrimet këtë, të mbështetura nga arkivat, nga arkivat pavarësisht nga vinë ato arkivat, ato japin autoritet. Edhe sigurisht e i del në botime, pavarësisht nga opinionet që kanë tjerët. Unë nuk besoj që këtu historianët gëzojnë gjithë përqimin e publikut. Para syrë të përkasis flasë për periudhën e luftës, sepse këtu ka të themi, këtu ka grupimet më njerëzish që kanë arë nga 1921 deri në 1919 të përsekutuar nga Partia Komuniste Shqiptare, sigurisht ato kërkojnë vetëm të ketë studime që të mohojnë këtë pjesë dhe mi po historian do të japi vlerësimin e periudhës, personalitetve, ngjarjeve, zhvillimeve që ka koha. Edhe kuptohet që historiani asnjëherë nuk ka pëlqimin e gjithë publikut. Po kjo është këtë natyrshme. Me sa shoh edhe nga mënyra se si e shpjegoni juve, pavarësisht se një deklaratë e një politikani, le të themi, për nevojën e rishikimit të historisë mund të tërheqë vëmendjen më të madhe të publikut apo të medjave, edhe historianët nuk janë përjashtuar, le të themi, nga ky debat. Ju vetë kanë përshtypjen që bëni pjesë e debateve, por ndoshta në një nivel më shkencor, sesa një deklaratë e thjeshtë e hedhur në ajër. Presioni politik ndjehet ke historianët. Aha. Ndjehet ke historianët, është gjë më thjeshtë është heqje historian nga puna. Sot për shembull ju e shikoni që një jurist nuk e heq dot nga puna. Po një historian mund ta heqësh nga puna. Mundet, e drejtë. Edhe ai historian që qëndron me të vërtetën, me ngjarjet, me historinë, është shumë serioz. Edhe unë të thosha, edhe politika duket ka arritur sot të kuptoj këtë që historianit duhet lënë të lirë në punën e tyre. Duhet lënë të komunikojnë, të diskutojnë, të kenë konferenca. Kjo është shumë e rëndësishme. Ajo punë është një punë i cili shërben gjithë shqiptarëve në njohjen e historisë. A nuk i duhet shqiptarëve një histori e cila është politizuar. Edhe do thosha që politizim do në përplasje nuk ka vetëm mas 90-s. Absolut. Mund të thosha që edhe në periudhën më përpara, për botimet veçanta ka pas, të them që nga vitit 1920 e më përpara, ka shqiptarët me distyrë për botime që s'kan qenë dakord, kanë pas polemika të mëdha. Historia vetë si shkencë është e tillë që i përplasë gjykimet edhe mendimet e studiosëve, të intelektualëve. Profesor, në vendi ynë ka disa institucione ku le të themi në mënyrë zyrtare, nështë ashtë mund të dhe pa gabim shpreja, po gjithësësi në mënyrë zyrtare bëhet historia, apo studiohet historia. Ka qenë Akademia Shkencave, tani ka një emër tjetër, po është Instituti Historisë, Instituti Studime Albanologjike. Këto institucione mledhin dashi pa dashi... Instituti Studime Albanologjike, ka qenë Instituti Historisë që vëtë këshu se... E, do në ka një... Mledhë gjithë to specialistët. Dashi pa dashi, ky institucion mledh specialistët më të mirë të fushës. Po pa tjetër. Dhe ka funksionuar më përpara, funksionon akoma sot. Pa tjetër. Bëhet punë studimore në këtë lloj në këtë lloj auditorësh, në këtë lloj qendra studimore. Jo, Instituti i Historisë. Po. Instituti i Qendrës Studimeve Albanologjike. Është drejt. Si quhet sot, ka një traditë shumë të mirë. Ka një traditë shumë të mirë. Unë më kujtohet ku kam qenë i ri për herë të parë. Edhe më ka befasuar fakti që çdo botim që bëhet, çdo studim që del, kalon një diskutim midis specialistëve të periudhës, të cilët vinë me vërejtje të plota mbi studimin. Edhe i duhet e një studiusi, ka përzej të gjithë mendimit të këtyre për të arritë botoj. Pra është një punë shumë serioze. Edhe më kujtohet për shkakun që ishte Alex Buda,
një personalitet i jashtëzakonshëm, ishte fushën e historiografisë, por ato që kanë njohur, sidomos ato përbotimet që ka. Dëgjonte dhe diskutonte studimet e punojësve të ri. Pra ka qenë mjaft korrekt dhe kjo vazhdon dhe sot e kësaj dite. Sigurisht varet nga niveli i studiuze që marrin pjesë në një diskutim. Edhe rritja e vazhdueshme e një studiusi në një fushë përkatëse. Po sot për shembull kërkimet e studimet me si shkojmë bën edhe universitetet. Po. E tituj grada që bën. Unë do thosha qendra kryesore mbetet gjithmonë që Instituti i Studimeve Albanologjike. Për faktin sepse kapin periudha më të mëdha, bazohen me një literaturë shumë të pasur, shumë të gjerë. Edhe në këtë, po do thosha që është shumë e rëndësishme edhe për Institutin e Historisë, që në studimin albanologjik të themi, ka pas Instituti i Historisë ka pas kërkimet në arkivat e Venedikut. Në dhe unë kam qenë disa herë në arkivet e Venedikut, kënë si të shumë materiale nga materialet e arkivet e Venedikut, Dubrovnikut po kështu. Po sot ka specialistë të cilët janë fare të lirë që mund të tërhiqen, edhe kjo ka qenë një projekt shumë i vjetër, një mendim shumë i vjetër i profesor Budës, të mbledhim njerëz të cilët shkencat bëhet shumë e lirë, se akademia është shtrejt, një studim shkon vite, edhe një studiu sigurisht pagohet, po mund të bën studime që mund të jenë më të lira, mund të jesh një studius të themi në Venedik, siç kanë bërë shuflaj me shok, kur kanë botuar akte Albania, kur kanë botuar aktet e vjeta mesjetare Shqipërisë, shkoshin në arkiva, pajtoshin një arkivist atje, e pagoshin të arkivistin dhe arkivisti bite këto materiale. Kjo është një rrugë shumë e lirë se sa shkoj një studius nga Tirana të qëndroj, të shpenzohet në hotele, në arkiva, në përgjera. Këto mundësi sot janë shumë të mëdha. Plus, ka edhe shumë specialistë djemë të ri, që kanë universitetet e ndryshme, ka pasur rast të takoj edhe në Muzeun Historik Kombëtar, specialistë, që të cilat kanë kaluar formimin e tyre në universitetet e ndryshme dhe janë potenciale jashtëzakonisht të përgatitura për të futur në punë shkencore. Dhe qendra kryesore sigurisht do të jetë qendra studime albanologjike. Qendra studime albanologjike do të jetë gjithmonë më serioze në marrjen e studiusëve të rinj mbi bazën e një kriteri edhe verifikimi të gjithashëm të aftësive dhe formimit të tyre. Sot mundësit janë shumë të mëdha. Për shembull, do thosha nëse do bësh kjo punë, dëshoj të them që në historiografi në periudhën komuniste materialet e arshivave të Venedikut, universitetet të ndryshme të botë, disa universitetet të ndryshme të botës, që edhe studimesh, pagoshin Valentinin. Valentini ka qenë një studius shumë i shquar në fushën e historisë mesjetës, edhe i pagosh në arshivat e Venedikut për të botuar nga materiali parë që ndodhesh në arkivat e Venedikut, e deri, mendosh atëhere, deri në vdekjen e Skënderbeut. Edhe ky person arriti të botoj 24 vëllime, vetëm latinisht. Edhe ishte i paguar nga këto institucione shkencore, në arshivat e shtetit, në arshivat e Venedikut, edhe arriti të bëjë këto botime. Po unë do thosha, ky nuk e mbyll periudhën Skënderbeut. Mirë, oke. Tashi, në Venedik është një studiuse shumë e mirë, jashtëzakonisht e mirë, e cila mund angazhohet nga qendra studimeve albanologjike për të vazhduar këtë punë nga vëllimi 24 deri në vëllimi 28, sa do duash. Edhe që nuk koston gjë fare, vetëm një rrogë themi të një specialiste që është nga Venediku, që një gjuhën latine shumë mirë, që punon lehtësisht, i bëhet një nder shkencës, patjetër. Jo studiosëve të cilët me materiale që mungojnë sigurisht studimet e tyre nuk mund të jenë të thella, plotësohet historia e Shqipërisë me materiale shumë të rëndësishme. Këto mundësi duhet të jenë kryesore, duhet të jenë ato që menaxhojnë Institutin e Studimeve Albanologjike në Tiranë, duhet të kenë këto mundësira me fonde, me materiale për të grumbulluar këtë material. Është një rrugë shumë e thjeshtë, si thash njerëz, sa çosh studius, ti shkëputesh nga puna. Profesor, fillimi i viteve 90 ishte si një lloj vije ndarëse në shumë gjëra në Shqipëri, duke përfshirë edhe shkencën e historisë. Ne kaluam nga një, le të themi, nga një sistem ku çdo gjë ishte centralizuar dhe kontrolluar, duke përfshirë dhe historinë, në një sistem tjetër ku çdo gjë ishte e lirë, përfshirë edhe historinë. Dhe dashje pa dashje,
shumë mendime, shumë studime, shumë libra u botuan për historinë. Ndoshta edhe nga ata njerëz që mund edhe të mos jenë historian. Ky lloj demokratizimi i studimit të historisë bën mirë apo bën keq? Çon ujë në le të themi në gjetjen e të vërtetës më të mirë të mundshme apo i shton sa i zhurmës? Pa diskutimi, si shta dhe ju më parë, unë jap shumë rëndësi faktit që të gurlon materialet arkivore. Pavarësisht nga studimi, në qofë se studimi shoqërohet me botimin e materialve, këto materialet të botura, këto vlenë për gjithë brezët që vinë. Edhe në këtë kuptim, hapja Shqipërisë, kërkimet në arkivat të ndryshme, student që shkojnë, marojnë studimet, binë këto materiale, edhe i botojnë, ato sigurisht e pasarojnë historiografinë. Pavarësisht nga botimet e tyre, pikpamjet e tyre, të cilat ato futen në fushën e historisë, të konfrontimit, të analizës shkencore, edhe qëndrojnë studimet gjithmonë ato që bazohen mbi bazën e shumë fakteve dhe dokumenteve. Është shumë rëndësishme gjithmonë. Nuk është materiali burimor i pa, a ishte rëndësishëm sepse me të fillon studimi. Po pa te, do më dhe studimi, edhe sa më shumë që i lëvizit, sa më shumë që i banë materiale, unë më kujtohet edhe në arshiv shtetit. Ka pas studius të cilët kanë prur në arshiv shtetit e materialet të tëra, arkivore, të marrë nga arkivat e amerikane edhe të sjellë në Shqipëri. Është një punë kolosale, shumë e shpenzushe, koston të shumë, edhe të cilët si historian serios ja dërgojnë arkivat e shtetit. Përse? Masi ka kryer studimin. Që tjenë materiale për studiusit që do vinë. Edhe këto studiusit që do vinë, sigurisht do kenë pikpamjet e tyre edhe me botimin e këti, të libret e këti autori që i dhuron këto materiale. Çdo njëri e kupton që materialet karakteret arkivore duhet shkojnë arkivat e shtetit. Ato janë materialet që qarkullojnë, pasurohen. Edhe kjo është një periudhë që Shqipëria është pasuruar jashtë masë shumë, nuk flasë vetëm për Institutin e Studimeve Albanologjike, të cilët kanë shkuar në ekipe të tëra dhe kanë marrë me fonte dhe me mjete digitale që janë sot materiale nga këto arkiva, taj sa mund them që shumë arkiva janë edhe përmbyllur nga këto kërkime, mbetën këto arkivet e Dubrovnikut, të Venedikut, të qyteteve italianë, të shekullit të mesjetës që mund të bëjnë kërkim, kjo kërkon dhe specialistë pasaj, latiniste. Po kjo është shumë rëndësishme, pasurohet, pa diskutim pasurohet, historiografia bëhet më e zhurmshme, edhe fakti që diskutohet kaq shumë është vin shumë studius edhe japin pikpamjet e tyre, po do thosha që është shumë e rëndësishme që filloj studimin bazë materialeve. Ka qenë një periudhë shumë e vështirë kur ti si shtrgojnë edhe këto studiuset e periudhës se të komunistë në Shqipëri që në arkivat e shtetit i jepshin kur lexosh materiale të themi të ballit apo materiale të tjera, që këto ishin titullarë studimin e historisë, ato ja mbyllshin letën edhe jepshin të rreshta me të rreshta nga materiali i themi i ballit apo i legalitetit. Sigurisht nuk kuptohet asgjë. Materiale janë të hapura, historia ka kaluar, ne gjykojmë dhe vlerësojmë historinë sepse është histori e popullit shqiptar, edhe kërkojmë, sidomos historianët, të cilët janë të vetëdijshëm edhe për punën që kanë, edhe për angazhimin që kanë, të japin popullit një histori e cila do t'i vlej të gjithë brezave. Profesor, nuk mund të rrit dot pa ju pyet për diçka që është shumë më specifike se sa kjo pjesë që ne diskutuam, që cila ishte disi më në një nivel disi më parimor, më të përgjithshëm. Jemi në televizionin Adrianet, është televizion lokal i qytetit të Durrësit. Dhe për fatin ton të mirë, juve jeni këtu dhe keni studime lidhur me Durrësin. Në një mënyrë apo në një tjetër, Durrësi mbahet qyteti më i vjetër që ka Shqipëria. Don qyteti i cili në ndryshim nga qytetet e tjera, historinë ka të vazhdueshme. Ne themi plus minus 3000 vjet qytet, po që është 3000 vjet qyteti i cili ekziston, ndërkohë që ka qytete që kanë ndaluar diku në një moshë caktuar. Ndërkohë ju keni shkruar, keni sjell studime për një periudhë të mesjetës, që është periudha kur qytetet bregdetare të Shqipërisë kanë patur marrëdhënie me Venedikun. Si vjen Durrësi në
në historinë e shqiptarëve, le të themi, nuk po themi të Shqipërisë, në atë kohë nuk ka pas Shqipëri. Po në historinë e shqiptarëve, si vjen Durrësi? Po unë jam marrë me Durrësin në periudhën veneciane, se më është marrëdhënie e Shqipërisë. Për një arsye, sepse studimi me cilën e filluam bazohet në dokumentet veneciane të kohës. Edhe studimi që ndodhet mbi rolin e Venedikut në Shqipëri, marrëdhënie shqiptare. Durrësi sigurisht ishte qyteti kryesor. Edhe me fillimin e sulmeve osmane në Shqipëri, Kaltopia u ndodhi në një situatë shumë të vështirë. Ka një periudhë rezistence që ndresi, po ai kuptoi që perëndria osmane që shumë e fortë, ishte një situatë komplet e re, e pamundur për këto principata, për forcat me të cilët këto kishin zhvilluar historinë politike të kohës, ishte një perëndori shumë e madhe. Edhe ai arriti edhe t'i thot Venedikut që jam gati t'u lëshoj qytetin, më jep një zotrim tjetër. E sigurisht që i kishte ndërmi drejt. Venediku e mori sepse doshte të kishte një bazë, që një republikë tregtare Venediku. Edhe në Durrës ka ndërhyrë shumë kohë më përpara. Domethënë dokumentet veneciane tregojnë praninë e tyre që nga 1200-ta që kanë materiale të shkruara të kësaj natyre, edhe për të qenë e pranishme këtu, edhe për të vazhduar të ketë lidhje ekonomike tregtare, sepse nga Durrësi shkonte në perëndorinë bizantine deri në Konstantinopoj. Pra do të ishte e pranishme. Edhe këtu pati një ndikim shumë të madh. Arkivat e Venedikut janë shumë të pasur në këtë periudhë, tregojnë situatën që ka kaluar periudha, ka kaluar qyteti i Durrësit, rrethimet e qytetit, e luftën dhe përpjekjen e kaltopisë më parë të Venedikut më pas të qytetarëve vendas nga ana tjetër që ishin të organizuar në komuna. Edhe problemet që kishim me popullsinë shqiptare. Ishte një periudhë mjaft e pasur për Durrësin, edhe unë sigurisht kam pasur gjithmonë kënaqësinë sepse ishte qyteti ku unë kam lindur, ku jam rritur, Durrësin. Po nga Durrësi pastaj venecianët morën 1392-shin morën Durrësin, 1393-shin morën Lezhën, 1396-shin morën Shkodrën, 1405-shin morën Ulqinin dhe Tivarin, pra të gjithë qytetet e Bregdetit ranë në dorë të Venedikut. Edhe shumë interesante edhe jeta këtyre qytetëve, edhe Kotori më vonë, 1922-shin e dje, është shumë interesante se si u organizuan në periudhën veneciane. Ne kemi akoma Durrës gjurmë, le të themi, të ndërtimeve. Po, janë dhe komunat, janë dhe qytetarët, vendasit të cilët çojnë delegacionin, të çojnë ndër ambasadat e tyre në Venedik, për mos marrëveshjet që kanë me qeveritarin Venedikas, ose për probleme që kërkojnë të tërheqin vëmendjen e qeverisë veneciane, të cilët shkojnë për kërkesa të veçanta. Fjala bie që muret e qytetit të Durrësit janë të dobësuar, ka nevojë për fonde, ka nevojë për forcime, na vjen inxhinier, kemi nevojë për materiale. Tregon një qytet me jetë të gjatë. Po, një qytet edhe me strukturat e veta, me përfaqësimin e tyre dhe me përplasjet që ka pasur. Me sigurisht ka qenë një periudhë që ka pasur përplasje të mëdha. Ka qenë periudhë me shumë lëvizje. Po sigurisht çdo qytet i ka pasur. Po themi për shembull në Shkodër 1396 e mori Venediku, 1399 shpërtheu një kurmit e madhe në Shkodër ndrisht bashkë ku në Venedikut. Edhe tregojnë për qëndrimet të politikës veneciane, qëndrime ekonomike, që bishin kundërshtim me interesat e popullsisë vendit dhe plashe ekonomike shumë e madhe. Pasaj, 1404 ka materialit të shumë për përsëri në Shkodër, për kurëngit kundër Venedikut. 1405 është përtheu një kurëngit e madhe dhe këtu fillon në këtë situatë të konflikti që kishe Venediku dhe me popullsinë e qyteteve. Angazhohet shumë Balshaj III, i cili kërkon të rimarë edhe njëherë Ulqinin, Tivarin, Shkodrën, Drishtin që kishin qenë tjati ti, gjeri dy të Balsha. Edhe këtu është një histori që i vazhdon për 100 vjetë me materiale, sigurisht shumë interesante, shumë të pasër. Durrësi është një qytet që dalon, se vërteta është që ka materiale që tregojnë që është një komunë, edhe ka materiale të komunës, dhe më dhe në organizimi, social që ka pasur qyteti Durrësit në traditën si një qyteti vjetër i lashtë, i formuar me kohë, si një komun, edhe flitet dhe për statutet e tyre. Në materialet e arkivet dhe Venedikut nuk flitet nështa për Shkodrën, po në Shkodrë, në Venedikut zbuluan një material që flet për statutet e Shkodrës. Është një material që është botuar,
tash në gjuhën shqipe, një material befasues, edhe për mua që jam studiues i periudhës, që flet për një organizim të jashtëzakonshëm të qytetit të Shkodrës si komunë, me kapituj dhe kapituj sipas problematikave të ndryshme që bën, domethënë që Durrësi po që i ka ato treguesit e vet, po që tregojnë që qytetet në Shqipëri, në Mesjet, kanë qenë shumë të rëndësishme si forma organizimi të jetës së qytetare. Kjo ka qenë një periudhë që tematika edhe sot e kësaj ditë mbetet e hapur. Do të thënë edhe sot mund bile unë duhet përmbledh sa studime dhe e tash i gjykoj që duhet bëj edhe një studim, dy studime të vogla dhe që të japi jetë të gjithë studimet monografik, sepse ka tematika, materiale të cilat e lejojnë për të futur. Ne, flasë si studiusë edhe vetë, personalisht, unë jam njës gjithmonë nga dokumentacioni. Absolutisht. Pa dokumentacion, asë i gjithë tjetër, gjithë tjetër. Edhe do thotë edhe që ndim serios, sigurisht, një botim gjithë studiusë dhe mund, një studim nuk e boton këshu me një të shkruar, po jo, lodhë shumë me një botim, pa mërësis. Ajo që farë kanë dovë në të kaluarën, është objekti studimit të një historiani lidhë me faktet, me datat, me ngjarjet. Ndërkohë që është edhe arkeologia, po. E cila merret po me periudhë historie, por nga një këndvështrim tjetër. Duke parë dëshmit, duke parë artefakte, duke parë ndërtimet, duke parë zhvillime të ndryshme që kanë ndodhur. Dhe Durrësi si qytet i përmbledh të dy këto dy, le të themi, komponent të zhvillimit të vetë ndër shekuj. Dhe pavarësisht se jemi një qytet që ne i themi vetës me histori të pasur, me kulturë të pasur, 3000 vjet qytet. Por ka ca momente që ne nuk ose jemi aq zot sa ta dëshmojmë historinë tonë sepse e kemi shkatruar. Çfarë na me sa faj na ngarkon kjo ne? Unë besoj që historianët këtë mund ta ndjejnë si një goditje shumë të madhe në fushën kulturës. Domethënë me ndërtimet me leje pa leje që mbulojnë. Po, pak rëndësi ka, domethënë. Po, absolutisht një historian domethënë është tronditë shumë këtë periudhë. Po do thosha që Durrësi, me që po flasim, Durrësi ka jo, morëm shembullin e Durrësit, po Durrësi është Shqipëria, sigurisht Durrësi është Shqipëria siç ka këto qytetet. Durrësi të kalur në vetë e ka arkeologike. Po. Ka arkeologike, dhe më dhenë, këtu nuk bëhet me fjalë për të bërë kërkime në arkiva, për të njohur historinë lashtë. Të gjitha autorët e lashtë janë botuar, edhe flasë autorët e Romës lashtë. E drejt. Janë botuar ato botimet e tyre, të cilë flasë për historinë e perëndorisë, për marrëdhënet që kanë midis tyre, këto. Po janë objektet që janë shumë të pasur në Shqipëri. Plus objektet e tjera të cilë mund të gërmohen e mund të nxjerrin. Unë maj men që këtu kam fillu punë në Durrës si arkeolog në fillim. E kam qenë me Vanjel Toqin. Edhe ka një histori shumë të bukur, zbulimi i amfiteatrit të Durrës. Po, se është zbuluar në bazë të shkrimeve të vjetra, kam përshtypjen. Pra, po, ka pas një informacion, pra ajo doli nga rastësia. Po, do të thënë nga fakti që dikush ra në një grop, fillon në gërmu. Pra, gërmimet arkeologjike në Durrës, sidomos në Durrës, kam pas gjithmonë mendimin që po të ishim një shtet i fortë i mundshëm, e Durrësi vetëm të mbetesh për arkeologji. Edhe qyteti të vendosë një diku tjetër. Në sot, pa diskutim sot, se qyteti i Durrësit, Durraku i lashtë, është nga qytetet më të rëndësishme të perëndorisë. Flasë, jo vetëm perëndorisë romake, por edhe perëndorisë bizantine. Durrësi i lashtë, do më thënë, mund flasë për Rome, mund flasë për Durrës, mund flasë për Konstantinopolin. Pasuria këti qytete është jashtëzakonshme. Pasuria arkeologike. Në një mënyrë apo në një tjetër, jo këto që shikojnë, po dhe ato që janë në 90, dhe ato sigurisht simbolon, pra ne po them që një historian e ndjen shumë çfarë humbi të mëdha epson historia e kulturës kur ka raste të kësaj natyre. Qyteti i Durrësit është shumë i pasur. Në këtë rast historia, historiani futet në histori për të bërë kërkime zbulime në fushën arkeologjike. Kurse kur historiani i periudhës mesjetës kur shkon në arkiva e merr burime që janë burime tash flasin për historinë e qytetit. Është drejt. Po flasim për që në qëndrimet të qytetit, të themi relacionin që jep, të themi bajli Durrësit, qeveritari Durrësit, që bajlit. Edhe i qonë të relacionin Venedik, e ti shkon merë atë relacion, edhe lexon që ka ndodhë në Durrës,
është me dinamike historia, këtu është me ngjarje personazhe, emra, e këtu është histori tjetër, sigurisht. E sa më shumë që tham të ketë kjo histori, po se më ngjelet e historie e Marsive. Po historie e Marsive, ku do shkosh? Shka materiale për historie e Marsive? Po janë tash i kthehet tek kodi i tyre, i famshëm. Aty është burimi i historisë tyre dhe është, besoj unë, organizuar Marsit e Shqipërisë në fise, në kode, në ligjit e veta, statutet e veta. Ti dashë pa dashë janë burim. Por edhe pjesë e historisë së Shqipërisë, sigurisht, po aty historinë e tyre nuk e zbulon dot, duke shkuar në arkiva të tjera, sepse nuk kanë arkiva të tjera, kanë qenë të pavarur, të lirë, po në studimin e këtij materiali shumë interesant që ka bë Doris Durhami e të tjerë të tjerë, edhe etnografët. Edhe këto etnografët bazohen mbi këtë material për të bërë studime, e cilja janë studimet e historisë së Shqipërisë. Pra do duhesh që të bësh një tekst që të mbledh studimet e botës antike, të them këtu arkeologëve që tham, mesjetës, të etnografëve për të dhënë të gjithë koloritin, për të dhënë gjithë historinë e Shqipërisë. Edhe është sigurisht një punë shumë e vështirë, sepse ne nuk kemi pas njëri një shtet shqiptar, të flasim kështu që ta kemi edhe kaq thjesht sot si historian. Shqipëria ka qenë në perëndorinë Osmane, ka qenë në perëndorinë Romake, ka jetuar edhe ka psuar, po ka majtë gjuhën, ka majtë gjuhën dhe me gjuhën sigurisht ka rritë identitetin e vetë, edhe është një poposi nga e që ka meritat më të veçanta në egzistencin e vetë, edhe është nështë edhe sot ja që në habit, edhe që habit botët, si të mos është marrëdhënë midis feve, shqiptarët nuk kanë konflikte, sepse kanë kuptuar se mbi jetesa ka qenë shumë e rëndësishme. Edhe ndrimi i feve ka qenë për interes ekonomike, po jo për të prishë marrëdhënë midis tyre. Absolutisht. Ju e të cekët pak që shqiptarët shpesh nuk është se kanë pas shtetë të vjetër, le të themi, në krahasueshëm me tjerët, po kemi qenë pjesë e njërës apo tjetërës perandori, dhe vim të 1912, kur u shpallë pavarësia. Durrësi ka një loj roli kalimtar në këtë, nuk e di, në është ta për fakt një që ishte portë dhe do zbëriste këtu, Ismail Qemali, po portë mund të ishte dhe Vlora. Unë kam përshtypjen që Ismail Qemali, unë kam përshtypjen që ardhë Ismail Qemali, me sa kam lexuar, erdhi për të shpallur pavarësinë. Në është ta për e kësajt në beti dhe Durrësi kërë qytet, pavarësit dhe në të me... Pasaj situata që gjeti, drejt, po, me kishë, po ishte problem tjetër. Po, mund ka bërë përshtypje shumë dhe historianë, sigurisht e dinë, këtë një studius kosovar, i cili është në arshivat e Austro-Hungarisë, a i ka gjetë materiale të shkruara, i cili a flasin për shpallin e pavarësisë në Durrës. Edhe ka botur dhe librin sot, sot po flasë dhe me thënë për një botim që është. I cili kur e tha në fillim pa botur librin, pati kundërshtit të historianëve zyrtar, ta që e ka botur librin, edhe ka thënë apur, atje edhe është botur dhe materiali, i cili që vjen nga Perëndoria Osmane, që fletë për shpallin e pavarësisë Shqipërisë në Durrës. Historianë sigurisht mund të kenë këtu zëmërimit e vetë, po është një qeshe për të gjykuar, për të... Pra ka akoma i... Ka akoma nevojë për le të themi për të pa ose për të diskutuar me hollësi ndoshta le të themi. Ky material është botuar, edhe Dursakët sigurisht i takon ta marrin këtë material në arshivat e vetë, sepse është material që flet për Durrësin, pavarësisht çdo gjë që flet për Durrësin, që vjen nga arshivat. Me të drejtë, pa drejtë, ai futet në arkivat edhe të vendit, që tregon një moment të rëndësishëm që ka ndodhur për shpallin e pavarësisë. Durrësi pasaj kalohet edhe një rol shumë të rëndësishëm. Do më dhenë si një qytet i cili edhe a shumë pushtet, të theme e satë pashtoptanit, kalohet edhe rol pasaj që ka dhe mardhane dhe veda me shpallin e pavarësisë Shqipërisë, me Ismail Qemalin, me Prinzvidin që e ka dhe më përpara. Po, sepse këtu... Po, do thosha që shpallin e pavarësisë, si të mos vidi që e erdhë në Shqipëri, është një nga ngjarjet më të rëndësishme në historinë e Shqipërisë. Durrësi mbulohet i gjithë me gjallërimin e popullsisë vendet edhe të gjithë shqiptarëve që vishin nga zonat e malit, që tregon ka studime shumë interesante Doris Durham që ka parë në realitet si zhvilloheshin ngjarjet në Shqipëri, ka qenë ajo para pallatit e tregon se si vishin njerëzit, si vishin përfaqësitë e klerit lartë, si bëshin bisedat me Prinzvidin, gjithçka ishte një
Po, ajo si dihet, kaloi historia e Shqipërisë pas e kalon një Po, fillon lufta parë botërore. E fillon lufta parë botërore, Durrësi kalon si gjithë Shqipëria në periudhën e luftës parë botërore pushtuar nga forca të ndryshme. Aty sigurisht do thosha, është shumë e rëndësishme ta them që shqiptarët ne duhet ta dim sa si shqiptar. Mirë, që Shqipëria ka krijuar një grup patriotësh, të cilët ne do ta takon vetëm ti bëjmë nderime të jashtëzakonshme. Njerëz që ka sakrifikuar gjithçka për ta bërë Shqipërinë. Njerëz të cilët unë do thosha që kjo që Shqipëria sotshme që është në bazë të punës së tyre. Njerëz të cilët pasaj kanë pasur probleme më vonë midis tyre. Po në fazën e parë ato u mblodhën gjithë së bashku, ka bërë një përpjekje të jashtëzakonshme për të ngritur shtetin. Ndoshta ka qenë ndër momentet e vetme ku ajo çfarë ne gjithmonë e njohim si elita e kombit, le të themi. Elita. Që një periudhë ndoshta që ata u mblodhën. Elita e kombit flasë deri në 12-ën është jashtëzakonshme. Edhe këtu është për të përshëndetur sigurisht plaku Ismail Kemali, i cili ka një vëmëndëri të tërë, që është kundër Perëndorisë Osmane, që ka qenë sigurisht deputet e Perëndorisë Osmane, ka qenë një personalitet, e kërkon të sultani, e kërkon të edhe shërbimi fshetë Osman, po i cili u përcaktuar disa vite më radhë për çështje shqiptare. Edhe i cili edhe në profesimin e Shqipërisë jashtë ka kërkuar gjithmonë tokat shqiptare, sepse pavarësia e Shqipërisë, Shkëputi, Kosovën, Shkëputi, Çamrinë, edhe është një situatë e vështirë për shqiptarët. Fakti sot shqiptarët i kanë gjithë botën. Unë do thosha është krejt me vend, sepse shqiptarët u shkëputën nga trojet e tyre. Shqipëria me Kosovën, Shqipëria me Çamrinë, Shqipëria me viset në Maqedoni, ishte një Shqipëri e madhe që e mbante këtë popull me vendimtari ekonomike dhe nuk krijonte probleme, siç janë krijuar probleme shumë të rëndësishme sot, që është angazhimi njerëzve në punë. Ne kemi pas një organizim i cili ka qenë Shqipëria ka qenë e varfër, po njerëzit ishin të organizuar. Fjala bie, ju kujtohet, duhet të dini për shkak të qytetit të madh Prishtinë, kjo Prizreni, Gjakova, që Berati, sidomos ato që bëshin prodhime filigram të jashtëzakonshme. Edhe pse, po ishte një perandori e tërë që me cilën punoshin për Perandorinë Osmane, edhe kishin aty të ri pafund në punë, me prodhime të cilës i komunikoshin me gjithë me Perandorinë Osmane, me ushtrinë Osmane, që ishte edhe ajo një ushtri shumë e madhe. Jo, pas e situatet që kryon me krimin i shtetit vogël edhe duke rëmbyr tokat, duke rëmbyr edhe hapësirat, duke kryon një situatet cilë sigurisht situatet ndjetë sot. Po sot kemi një Shqipëri të emancipuar, shumë rëndësishme kjo, po të krasor për shumë dhe po të ledzosh materialet, u kam ledzosh shumë materiale, mas 12-ës në shtypin e kohës, sidomos Shqipëria sot, nga Shqipëria prapambetur, shumë e prapambetur, e jashtë zakonisht e prapambetur, një Shqipëri moderne kjerë sot. Sot, në gjykimin tim të plotë, Shqipëria është një shtet modern, kuptim më të plotë fjalës, me një rini e cilë është angazhuar në studime, në ndjekën e shkollës larta, brenda dhe jashtë vendit, e cila kërkon zgjidhje probleme nga politika. Profesor, në këtë pik të fundit unë desha t'ju pyes diçka. Ka pas iniciativat gjatë viteve të fundit, herë më në varësi edhe të kushteve të zhvillimeve politike, për të patur një lloj zhvillimi të koordinuar në të fushat caktuara midis shqiptarëve në të gjithë trojet ku janë në Ballkan. Në arsim, në ekonomi deri diku se janë kufit që shpeshherë pengojnë, dhe duhet të fusë këtu edhe historinë. Në këndvështrimin tuaj, a është e nevojshme një lloj, le të themi, parje me të njëjtin sy apo një lloj bashkëpunimi midis historianëve të shqiptarë në Maqedoni, në Kosovë, në trojet e tjera, që historia e shqiptarëve njihesh pavarësisht se ne jemi 3-4 shtete. Duhet. Po sigurisht ne kemi shtete të ndryshme, apo jo? Shqipëria këtu dhe ato kanë institucionet e veta, të cilat ato bëjnë kërkime. Edhe ne bëjmë kërkime. Sigurisht gjithë kjo përfundon në historinë e Shqipërisë, pavarësisht ku bëhen studimet, apo jo? Studimet më të mira që mund të vijnë edhe nga ato, zënë vend në historinë e Shqipërisë. Të gjitha shkojnë në lëvrimin e historisë së Shqipërisë. Edhe kërkimet edhe nuk ka që ai të marrë studime, të themi në Kosovë, që të themi nga një
kolegi i tij e ka bërë në Shqipëri. E kuptoj. Ai merr një studim tjetër. Sigurisht ka kryqëzime, ka gjëra, po kjo e pasuron historinë sepse angazhon shumë studius në studimin e historiografisë. Problemi është produkti. Çfarë rezultate ka produkti? Edhe këtu dallon pas historianët në kontributet e tyre për fushat veçanta. Ja, që japin sigurisht edhe një domethënë më të madhe procesit historik në kuptimin e kohës, të ngjarjeve dhe kjo është sigurisht roli i historianëve. Është e nevojshme që Shqipëria apo shqiptarët. Po do të thosh me kemi këtë. Po. Ka bashkëpunim instituti, ka. Po Instituti i Studimeve Albanologjike për bashkëpunim të vazhdueshëm. Në Kosovë dhe Maqedoni. Në tematikat e përkatëse, sipas edhe kur vin ngjarje të mëdha, aty ka një bashkëpunim ndan tematika, përcaktohen studius nga Shqipëria, nga Kosova, nga Maqedonia, nga Malizi, për të mbajtur në simpoziume. E simpoziumet bëhen në Tiranë ose bëhen në Prishtinë ose bëhen në Shkup ose këtu ky bashkëpunim është. Edhe sigurisht ka ky bashkëpunim do thoshë ka qenë përpjekje për bashkëpunim janë bërë këtu kohë të Enverocës. Edhe ka pas disa bashkëpunime, po. Ndoshta paralelizmi që do të bëj unë mund të jetë gabim. Po ne kemi një kongres të drejtshkrimit të gjuhës shqipe, i cili le të themi krijoi standardin e gjuhës shqipe. Është ai që është, diskutimi është i mirë, është i keq, është tjetër, por është i njëjtë dhe kur u bë me bashkëpunimin e gjuhëtarëve të gjithë trojeve shqiptare. A është e nevojshme në paralelizëm me këtë? A është e nevojshme që shqiptarët kudo ku janë të kenë një version zyrtar të historisë së Shqipërisë? Një lloj mënyre që ky version le të themi gjej pasqyrim në tekstet e shkollave kudo on sepse shpesh herë dhe tekstet e shkollave bëhen objekt diskutimesh qoftë edhe me pa drejt nga politika për ndikimet e vendeve fqinje jo po të heqim këtë lloj nacioni për grekët apo për turqit apo për osmanët të vëjmë këtë nacion për italianët apo për gjermanët po këtë e kërkesë bashkimit evropian don kaca don a është e nevojshme të kemi një gjë zyrtare pavarësisht studimeve pavarësisht morisë së studimeve dhe të prurjeve po, të kemi një historiografi zyrtare le të themi po do të thosha që për shkak të historisë së Shqipërisë e cila është botuar në disa mbyllime sot qarkullon qarkullon në Prishtinë qarkullon vetë qarkullon gjithë botën është një rezultat i shkencës që pastaj në qoftë se ato mund historia e Shqipërisë mund të bëhet katër vëllime mund dy vëllime mund tre vëllime varet si ngjeshet materiali edhe mund për shumë ka dhe përpjekje për të bërë një historiografi nga njerëz të tjerë të cilët duhet në këtë kuadër të bëjnë një histori tjetër. Unë ka raste të shit fundit të bëj një studim për një botim në letrën përcjellëse i më thoshte që kemi në mend bëjmë një botim se natyrë muaj, mu duket çuditshme, po fakti që përmlodhi studime, ajo pasuron historiografinë. Ne na vuri në punë bashkë jo vetëm unë, por edhe 30 studiosë të tjerë. Pra u bë një vëllim për cilin u punua të themi një vjet, dy vjet në fushat e përkatëse të secili studios, edhe është një vëllim. Kjo sigurisht është pozitive, sepse të themi aty trajtohen probleme që në qoftë do më duhet mua nëse si studios në fushën tim. Unë konsultoj edhe këtë material që vinë më përpara. Sot, për shembull, edhe pse ka një historiografi që është në katër vëllime, studimet vazhdojnë. Patjetër. Edhe historia e Shqipërisë mund të shkojmë, nëse arrim, mund të botohet të themi mas 10 vjetësh në 6 vëllime. Pasorohet historiografia, pasorohet. Të gjithë ky kuadër i ri që kemi studime albanologjike, i studentëve dhe pedagogëve nga universitetet të shumta që ka Shqipëria, sigurisht e pasuron, secili merr nga një temë që është krejt e panjohur. Edhe është pa fund, të thosha, historia në lënd. Është pa fund. Mund të ketë studime, mund të shikoj që studimet me të gjithmonë befasuse, mund të jenë të nivellit lartë, ka studime që janë të nivellit lartë. Të themi për shembull studime shumë interesante për Durrësin shekullin 9-10-11, periudhën bizantine, është një nga qytetet kryesore të Bizantit, i cili mbrohesh deri në Tivar, shkonte ishte tema si kishin atëherë organizimi që kishin tema kryesore për ndërtimin bizantin me të cilin Bizanti ruheshin nga perëndimi dhe aty zhvilloheshin gjithë ngjarjet dhe aty u ça derisa u futën të themi kryqëtarët u futën venecianët normanët e zhvilluan ngjarjet po materiali ka pafund edhe këtu lot rol edhe për të përshpejtuar këto materiale edhe për t'i dhënë mundësi
universitetëve, studentëve që I futen në fusha të ndryshme, lot rol shumë Instituti I Arkeologjisë, Instituti I Studimeve Albanologjike do thosha, në këtë material të pasur që ka, në përpunimin e këtij materiali dhe në vend të dispozicion studentëve, se nuk është material që është për ta, por është një material për historinë e Shqipërisë. Pra, kanë ata apo është publik? Përpunimi I tyre këtyre material, për I ka paguar nga shteti shqiptar. Në dispozicion të këtyre studentëve shumë, edhe biblioteka kombëtare mund të luajë rol të jashtëzakonshëm sepse ka dhe ajo disponon materiale të pafund në historinë e Shqipërisë. E gjithë biblioteka kombëtare çfarë ka historinë e Shqipërisë? Janë me mira vëllime, të cilat flasin për historinë e Shqipërisë. Pra, ajo që shqetëson njerëzit sot është e përplasja në fushën e historisë. Ka pas, do ketë, dhe do vazhdoj. Do vazhdoj. Absolutisht do vazhdoj. Është kredi natyrshme në fushën e historisë. Ajo vetëm pas orat. Kur e nisëm këtë bisedë, e nisëm, le të themi, me datat e rëndësishme të nëndorit, me festat e nëndorit. Është 28-29 nëndori për gjithë shqiptarët, ndërkohë që Durrësi ka edhe dy data tjera që janë pak më specifike. Është 14 nëndori, se Durrësi me 14 nëndorë është shlirëruar. Është edhe 26 nëndori, që Durrësi me 26 nëndorë ka ngrit flamurin e pavarësisë, 2-3 ditë më përpara se le të themi data zyrtare në Vlorë. Dhe në një mënyrë apo në një tjetër, bisedës toni vjen në fundi dhe unë dua ta risjell tek këto data. Sa të rëndësishme janë këto data për identitetin tonë? Datat në vetë vete, pavarësisht debateve që mund të bëhen. Po datat janë të rëndësishme, pa diskutim. Sa të rëndësishme janë dhe a duhet I ruajmë ne? Po pa tjetër duhet në ruajmë. Të themi, është edhe problem që ka përplasje për të përcaktuar një datë. Ta lëmë më një anë, le të themi. Në qoftë se ka material do ketë përplasje. Mirë, okay. Edhe do përcaktohet dhe data sigurisht ka rëndësi, sepse të themi kur Durrësi u çlirua. Edhe është rëndësishme data. Po diskutimi për datën nuk ka pse të shqetësoj publikun sidomos. Mm-hmm. Historian diskuton me disyrë shkojnë pinë kafe. Mhm. Mos kujtohen se ka me disyrë historian që nuk flasin, absolutisht. Dalin televizor secili me pikpamjen e vet, secili pikë kafe sepse është puna. Se cilë do të t'jap argumente në qëndrimin që mban. Në vetvete, kjo datë përfaqëson diçka që duhet. Dy data nuk mund të ketë. Apo jo. Absolutisht. Është qëshiruar dhe do përcaktohen qëshiruar. Mm-hmm. Po njerëzit datën e qëshirimit të Shqipërisë nga pushimi fashist, do është një datë e gëzuar për gjithë shqiptarët, mm-hmm. pavarësisht mm-hmm. si ka vajtë historia e Shqipërisë, e cila në rastin konkret është një histori mjaft e dhimbshme, sidomos periudha mas qëshirimit. Mm-hmm. Mashërimit, sidomos deri në 48-ën një herë. Po jo vetëm deri në 48-ën, se në 48-ën, pasi e heqën Jugosllavin, filloi gjyfaj u hodh sigurimi të shtetit. Mm. Po erdhën prapë ngjarë të tjera që nuk ishte puna e sigurimit të shtetit, po ishte pushteti I Veroqës mbi Shqipërinë. Edhe këtu fillon edhe gjithë ai konflikti shumë. Unë do thosha shumë edhe I flesë edhe kolegëve dhe shokëve, edhe kur kam qenë drejtori arkivit të shtetit. Edhe kur kam qenë drejtori Muzeut Historik Kombëtar. Ne kemi një histori sigurisht të diktaturës nga më tashmërat. Ne thoshim hapur. Diktatura për të hapur fare. Thim tashi vëreqi edhe duan ta heqin këtë fjalë. Po e thosh hapur. Ishte diktaturë, vërtet e diktaturë. Edhe e përcaktuara në kushtetutë. Edhe në Shqipëri mund të kesh njerëz, mund të kesh jo njerëz materiale të sakta këto që po flas, që mund të ketë bërë 40 vjet burg. Për çfarë? Se ka dashur kaloj kufirin, pastaj nga burgu në burg, dënuar, apo 40 vjet burg. Çka ka bërë? Asgjë. Diktatura ka qenë jashtëzakonshme. Edhe e shoqëruar me internime, me vrasje, me përsekutime, jo vetëm në njerëzit e thjeshtë. Domethënë ka arriti puna, unë kam qenë iri atëherë që edhe për gjëra më të thjeshta. Jo vetëm se thoje nuk ka djath, nuk ka kështu edhe e shkojmë, po edhe në planifikimin që bëhet sigurimi shtetit për të marrë grupime të ish klasave për të futur në burg. Domethënë një diktaturë e përbindshme, e cila hangrën në fund fare hangrën dhe vetë udhëheqësit e kohës. Ministra, deri kryeministrin e vendit, shumë ashpër. Pa diskutim është një e cila kjo kritikohet. Por shqiptarët e kanë dashur vendin e vet. Patjetër. Edhe ka me mira njerëz se cilët duhet ndëruar. Po unë do të them për shembull mjekët e Shqipërisë. Po është për të hedhur gjithë kurorari atyre. Shqipëria ka qenë një vend që mbyste smundja, malaria, edhe kanë qenë këto në fushën e mjekësisë kanë bërë gjithçka. Ose kanë bërë për regjimin, kanë qenë lidhur me popullin. Ku ka mjek që s'është lidhur me popullin këtu në Durrës, se kudo unë nga Tirana, më ajmen, edhe kujtoj me
me shumë respekt mjekët të Durrësit, që kam përgjithshka për qytetarët e vetë. Po këshu në fushën e elektroni, në fushën e hidro, në ndërtimin e hidrocentralëve, krijimin e energjisë elektrike, po unë kam njerëz që sot kam kënaqësi të jashtëzakonshme kur pi kafe, që janë njerëz që vinë si pionerë, që kanë punuar dhe kanë dhënë kontributin këto fusha. Shqiptarët e kanë për Shqipërinë. Çka bën Veroja Shqipërinë? Shqiptarët kanë për Shqipërinë. Si, nuk duhet neve të ndërrojmë punën e shqiptarëve? Një punë që kanë bërë sot dhe më duhet ndërruar. Është edhe një diktatura dhe Enver Hoxha si përfaqësues i kësaj diktature, që le siguron të pushtetin e vet, siç pam edhe këtë bunkar tash në fund, e përbindshme kush do që ta shikojmë botë, që ngrihet një pallat 5-4-9, edhe me sa diun edhe njerëzit që mund të thoshin një që mund të tregoshin janë pushkatuar, janë vrarë njerëzit. Domethënë sigurimi ndiqte, edhe ato që punoshin dhe po thoshin një llafe të dilnin llaf. Asnjë s'ka ditë gjë. Një pallat në katë që kjo është edhe gjë edhe që ne të flasim për vendin, për punën, për pjekjet që kanë bërë shqiptarët në çdo fushë kanë qenë. Po zhvillu arti, zhvillu kultura, zhvillu shkencë, zhvillu kjo. Çfarë lidhë kjo me diktaturën? Diktatura çfarë lidhë kishte kjo me diktaturën? Çfarë lidhë me diktaturën? Po edhe periudha, edhe periudha naziste. Po janë zhvilluar rrugët, Gjermania ka bërë atëherë zhvilloshin nga shtet më të fuqishëm, u futën në luftën e dytë botore. Po nuk lidhet ajo me nazizmin që futi botën në Shumë të drejtë, jo. Nuk kam përshtypjen, nuk do të kishte fjali më të mirë për ta mbyllë që nuk është se ndërtoi Enver Hoxha Shqipërinë, Shqipërinë e ndërtuar shqiptarët. Ne, ndoshta pikërisht kjo është edhe pjesa e debatit që mund të jetë që ne në një mënyrë apo në një tjetër bëjmë në këto 20 e sa vite tranzicion që bëjmë një lloj debati të brendshëm me diktaturën. Se duam të gjejmë nuk e di arsyet ndoshta nuk por ama njerëz që kanë shërbyer, njerëz që kanë shërbyer, kuptoj. Sigurisht kanë shërbyer. Përplasin me ato që janë përsekutuar, e pa drejtë. Përsekutime shtetë gjë, edhe në Shqipëri janë bërë të themi Muzeu Kombëtar ka kësë për zhitën e diktaturës proletare, e diktaturës Shqipëri. Ishte përbindshme, Po, njerëzit duhet afrohen në disi rre, absolutisht duhet afrohen, është një zhvillim anormal, që ka qenë një pushtet që ka ndarë Shqiptarët. Pushtetin nuk ndarë Shqiptarët, pushtetin zhjith problemet e shoqërisë demokratike. A kupto? Shqipërët e zhjithën probleme, për këte është pushtet, nuk e pushtetit për të vrarë, për të prerë, si që është përdorë për 50 vjetë. Pushteti zgjidhet në popull, që se zgjidhet hiq në popull, a kupto? Edhe merr ai që fiton më shumë, edhe që jep zgjidhje probleme që shqetësojnë shoqërinë. Profesor, unë ju falenderoj jashtë masë që ishit sonte. Unë ju falenderoj ju, kam shumë kënaqësi që jam. Dhe ju ftojmë në një moment tjetër, sipas mundësive tuaja, të jeni përsëri në këtë studio bashkë me ne. Me shumë kënaqësi. Të nderuar teleshikues, ishim sonte me historianin profesorin doktor Luan Maltezi. Diskutuam çështje të ndryshme të historisë, duke u nisur pak edhe nga festat e fundvitit, të fundit të nëntorit, që kanë të bëjnë me pavarësinë dhe me festën e çlirimit. Por thelbi ishte tek historia, tek shkenca, tek debati, tek e qertulli që krijohet rreth rishikimit ose jo të historisë, nevojës të prurjeve të ndryshme. Dhe bashkë me profesorin u munduam t'ju sjellim mendimet, t'ju sjellim le të themi pak dritë, pak prurje mbi atë çfarë mund të ishte ai horizonti që njerëzit ta gjejnë veten sa më mirë në këtë lloj diskutimi. Duke ju uruar natën e mirë, unë ju përshëndes deri në emisionin e ardhshëm Horizont. Miropafshim.